Tronditi jo vetëm Amerikën, por mbar botën. Tentativa për vrasjen e një ish presidenti dhe kandidati për president nuk trondit vetëm Amerikën në këto kushte. Për më shumë detaje, për këtë ngjarje do të kem lidhje të drejtë për drejtë gazetaren e Zërit Amerikës, Kejda Agostrece. Ju përshëndes. Përshëndetje Eloneta. Fillimisht në një gjë të përgjithshme, çfarë i tha Amerikës dhe botës atentatin ndaj Donald Trump? Ishte në fakt një rikonfirmim I polarizimit që ekziston në Shtetet e Bashkuara dhe kjo u manifestua pikërisht me këtë veprim ekstrem të atij personi që ndërmori atentatin ndaj ish-presidentit Donald Trump. Sigurisht që është një ngjarje historike dhe duke pasur parasysh pikërisht këtë mesazh të acarimeve politike të polarizimeve, si presidenti aktual Joe Biden, si ashtu edhe ish-presidenti Donald Trump po bëjnë së fundmi thirrje për bashkim dhe për shmangjen e dhunës politike në Shtetet e Bashkuara, duke thënë se nuk është kjo rruga e duhur për të shprehur mendimet apo paknajësit politike ndaj një kandidati për president. A mund të rikthehemi edhe një herë ngjarjes duke bërë së bashku një kronologji të së gjithës për të përcjellë për shikuesit edhe se çfarë ka ndodhur realisht? Po, të shtunën, Zoti Trump ishte në një tubim në Pensilvani dhe ndërkohë që ai ishte duke folur, dëgjohen të shtëna dhe një plumb e godet Zotin Trump në vesh përpara se agentët e shërbimit sekret të ndërkynin dhe ta mbronin atë. Personi që e ndërmori atentatin, 20 vjeçari nga Pensilvania, ishte diku mbi një godinë dhe ishte mjaft pranë ish-presidentit Trump dhe për këtë arsye ka pasur pikpyetje që vazhdojnë lidhur me dështimin e masave të sigurisë që çuan në këtë atentat. Mbasi ndodhi sulmi, Zoti Trump u çua në spital për të parë nëse ishte mirë ose jo. Shëndeti i tij ishte I mirë, ai arriti të shkojë atë natë në New Jersey dhe sot po merr pjesë pikrisht në kuvendin që po hapet me republikanëve në Milwaukee. Orët që pasuan pikrisht atentatin nga ish-presidentit Trump u shoqëruan me një dramë të jashtëzakonshme në skenën politike, por edhe me tronditjen e gjithë opinionit publik në Shtetet e Bashkuara për një ngjarje të tillë. Që në vitin 1981, kur u bë një atentat nga ish-presidentit Ronald Reagan, nuk kishte ndodhur një ngjarje të tillë që është diçka shumë rrallë dhe që tani ka rrokur vëmendjen e Shteteve të Bashkuara, po edhe të gjithë botës ashtu siç e that juve. Unë dua të ndalem pak edhe tek ajo që ju e përmendët, tek mbrojtja e Donald Trump për patjetër edhe dyshimet lidhur me ta, por edhe akuzat që po I bëhen shërbimeve sekrete amerikane. Deri në çfarë pike kanë arritur këto dyshime në Shtetet e Bashkuara, duke pasur parasysh edhe hetimin që është ngritur? Unë nuk do të flisja në fakt për dyshime, se sa do të flisja për hendegje në mënyrën se si u realizua mbrojtja e ish-presidentit Donald Trump dhe për këtë do të flasin autoritetet pikërisht pasi të bëhet një hetim të cilën e kanë kërkuar të dy krahët e politikës. Ashtu edhe ligjvënësi dhe shërbimi sekret është prerur I gatshëm që të bashkëpunojë me këtë hetim, duke pasur parasysh se ishte një dështim në masat e sigurisë. Megjithëse hollësitë nuk janë bërë të qarta ende të gjitha, duket se kjo do të ketë një ndikim në mënyrën se si do të shihet më tej masat që merr kjo agjenci që ka në dorë pikërisht ruajtjen mbrojtjen e ish presidentëve. Duhet të thënë që është një ngjarje që ka tronditur opinionin publik në të gjithë botën, a mund të ndalemi pak edhe në ato teoritë e konspiracionit që mund të ngatrojnë edhe opinionin publik në dezinformim, në keqinformim, apo edhe në gjëra të pavërtetuara deri në këto momente, që edhe publiku shqiptar që ishte nga media e largë këto informacionet mos bjerë për atyra? Po në fakt nuk është asnjëherë ide e mirë për të ndjekur teoritë e konspiracionit pasi natyrisht,
por ngjarja është vetë aq e rëndë saqë më shumë të gjithë si politikanët në shtetet, politikanët e gjithë spektrit në Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe mediat po përqendrohen pikërisht tek fakti se sa i rëndë ishte një incident i tillë, edhe po përpiqen që të gjejnë motivacionin dhe të japin zgjidhje kësaj çështje që po hetohet në këto kushte kur jemi në një fushatë presidenciale. Por sigurisht që shqetësime ka që mund të acarohen edhe më tej, mund të acarohet edhe më tej tenori i fushatës presidenciale dhe në fakt pikrisht një ngjarje e tillë i jep një formë tjetër fushatës, si për fushatën e republikanëve ashtu dhe demokratëve. Nga ana e republikanëve duket se qendrimi sfidues që mbajti ish presidenti Donald Trump mbas kësaj ngjarjeje i ka mobilizuar përkrasit e tij. Por nga ana e demokratëve, presidenti Biden dhe fushata e tij atyre u është dashur që të fillojnë tërheqin reklamat që ishin kundër zotit Trump, dhe që disa republikanë kanë thënë se në fakt e kanë nxitur nxehjen e gjakrave, si thuash, në Shtetet e Bashkuara. Kështu që nga do që ta shikosh, si nga republikanët dhe demokratët, është një ngjarje që do ketë ndikim tek këto dy palët. Patjetër, dim diçka deri në këtë moment rreth autorit apo edhe motivit që e ka shtyr për të bërë këtë veprim krejt ekstremist? Nuk tjetë shumë në fakt, i kanë dalë disa holësi për atë si person, për 20 vjeçarin Crooks si person, po jo për motivacionin. Telefonit i është sekuestruar dhe autoritetet shpresojnë që të marin vesh diçka për të. A i në fakt ishte republikan i regjistruar, me gjitha të kështë e bërë një dhurim të vogël për një organizat liberale. A i është përshkruar nga njerëzit që e ka njohur që kur ishte fëmi i vogël, se ishte një fëmi i qetë i cili edhe nga të smohaj nga fëmijët e tjerë në shkollë, por nuk ishte asnjë histori krimi, ose nuk ishte mesajet të tia të nxehta ose polarizuese në për platformat medjave sociale, nuk ishte në radarin e agjensive të rendit, ishte i punësuar dhe në fakt fëmijët e tij nuk dinin as diçka, as ndonjë gjë madhore as për familjen dhe prindrit e tij. Pra ishte në një farë mënyrë si mister, çështja se çfarë mund ta ketë nxitur atë që ta ketë ndërmarrë këtë hap, pasi nuk ka lënë asgjë nga mbrapa që mund të shpjegojë motivacionin e tij, i cili deri tani nuk është bërë ditur. Ne kuptoj. Cilat kanë qenë edhe reagimet e politikanëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kujtojmë që Biden bëri një deklaratë ku e dënoi sulmin, patjetër atentatin, dhe bëri thirrje për bashkim të Amerikës, që e kemi dëgjuar në fakt shpeshherë gjatë kësaj fundjave fjalën bashkim të Amerikës. Po, është e vërtet, ashtu si edhe ish presidenti Trump, edhe zoti Biden, të dy kanë bërë thirrje amerikanëve për bashkim. Edhe fakti që bëhet thirrje nga të dy ata për të mos u drejtuar tek dhuna politike tregon se mund të jenë të nervozuar, mund të jenë të shqetësuar lidhur me ngritjen e gjakrave në fushatën presidenciale deri në 5 nëntor, kur mbahen zgjedhjet. Po sigurisht të dyja palët e politikës, si demokratët edhe republikanët, e dënuan fuqishëm atentatin ndaj ish presidentit Donald Trump, duke thënë se një gjë e tillë nuk ka vend në shoqërinë dhe në politikën amerikane. Pra, në këtë drejtim të gjithë zërat kanë qenë të bashkuar, por fakti ngelet që pavarësisht nga këto thirrje, ai sulm vetë është tregues i asaj që ka ndodhur më përpara dhe që ekziston në shoqërinë amerikane, që është pikërisht polarizimi i publikut amerikan në njërën anë të llogore, si thua, ose në anën tjetër, nga ana republikane dhe demokrate. Dhe politikanët po shpresojnë, si presidenti Biden ashtu dhe republikanët nga ana tjetër, që këto thirrje të dëgjohen dhe që një ngjarje e tillë të shërbejë si kampanë alarmi që të kapërcehen ndasi të tilla. Por paralelisht me këto konsiderata, me këto thirrje për bashkim, me këto shqetësime, gjithashtu, siç e thash, kjo lloj ngjarjeje mund të sjellë ndryshime edhe në vetë fushatën presidenciale dhe ka një ndikim të padiskutueshëm në këtë fushatë.
Mendoni që do i bëj tonet më të qeta dhe pa tjetër që do ketë më shumë thirje të tila për bashkim, apo do harrohet si që dhja më e madhe që zgjatë tre ditë dhe më pas do të vjojnë edhe një herë edhe sulmet të endërsjelda me disë dy kandidatëve, pa tjetër edhe të mbështetësve të tyra? Po, në fakt, shqetësimin që mund të kenë tani të dyja palët është se si do të përkthehet një ngjarje e tillë në mbështetje për njërën palë ose për tjetërën, duke pasur parasysh se sondazhet thonë se sa pranë janë zoti Trump me zotin Biden. Sigurisht masat do forcohen për të ruajtur rendin, duke pasur parasysh se kuvendi republikanëve filloi sot dhe duke pasur parasysh që do të vi shumë shpejt edhe kuvendi i demokratëve, por natyrisht që shqetësimi ekziston që mund të ketë acarime të mëtejshme, por tashti për momentin, si që thash, zoti Biden dhe fushata e ti kanë tërhequr ato reklamat që ishin, si të thuash, më të ashpra kundër qëndrimeve të zoti Trump, ndërsa zoti Trump po e përqëndron vëmendjen e ti tek pikrisht tek kuvendi republikanëve, ku ai shpalli sot në një intervistë me Fox News se do të jap sot edhe emrin e kandidatit për të tij për nën president, që në çdo rrethan ishte diçka e rëndësishme, por mbas kësaj ngjarje merr një rëndësi tjetër sepse do të dërgojë një mesazh që çfarë mesazhi do të ketë pikrisht fushata e tij me kandidatin që do të zgjidhi për nën president. Dhe nuk humbi as pak kohë Donald Trump për të rishfaqur në publik dhe ndoshta edhe për ta shfrytzuar në favorin e tij këtë moment që gjithë syt e gjithë botës, gjithë vëmendja është ai, apo jo? Po, natyrisht edhe komentet kanë qenë që në fakt edhe fotografitë të pamje që dolën nga atentati do hynë në histori për shkak të efektit që ato kanë, pra që nga ana vizuale, nga flamuri pas ti, nga fakti që zoti Trump ju drejtua mbështetësve të ti, edhe nga vetë ajo që ndodhi. E qartë, unë të falenderoj për këtë panoram që na përcollën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për këtë ngjarje të rëndësishme që shpresojmë të mos ketë të përsëritur jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por askund.